Policia vendore e Shkodrës, por jo vetëm, edhe vetë bashkia Shkodër kanë vepruar ndaj drejtorit të inspektoriatit të mbrojtjes së territorit në bashkinë Shkodër Gentian Ibro. Ky i fundit, pak ditë më parë u përfshirë në një sherr fizik me inspektorin e tij Naim Deniku. Burime pranë policisë vendore të Shkodrës bëjnë me dije se tashmë drejtori Gentian Ibro është proceduar në gjendje të lirë, ndërsa për të janë referuar materialet në prokurorinë e Shkodrës. Akuza e që rëndon mbi drejtorin Ibro është ajo e shpërdorimit të detyrës. Policia vendore, por edhe prokuroria, kanë marrë dëshminë e inspektorit Naim Deniku, por ndërkohë nga sa mësohet, po punohet për të mbledhur informacione edhe në rrugë operative për rastet e mundshme të korrupsionit, në të cilën dyshohet se është përfshirë drejtori Ibro. Disa prej këtyre rasteve janë denoncuar në Star Plus nga qytetarë të ndryshëm, të cilët pretendojnë se drejtori Ibro është i përfshirë në korrupsion. Tashmë organi akuzës po heton mëtutje rreth këtij rasti. Nga ana tjetër, mësohet se edhe bashkia Shkodër ka vepruar ndaj drejtorit të inspektoriatit të mbrojtjes së territorit Gentian Ibro. Bashkia ka pezulluar drejtorin deri në përfundimin e hetimeve për akuzën shpërdorim detyre. Ky vendim i bashkisë momental ka ardhur duke parë ngjarjen e rënd që ndolli, ku drejtori Ibro përfshin në sherrin fizik me inspektorin Naim Deniku. Ky është një rast i padëgjuar më parë teksa një drejtor bëhet pjesë e një sherri me grushta me inspektorin e tij. Muajt e fundit të dy këta persona kanë patur disa diskutime dhe mosmarrveshje, duke ardhur tek ngjarja pa precedente rrahjes me grushta. Ka dyshime se drejtori Ibro ka vepruar me qëllim dëshaqeçës duke përdorur inspektorin për pazare, ndërsa së fundmi e ka lënë inspektorin Deniku jashtë grafikut të punës, gjë e cila ka sjellë përplasjen me grushta. I pezulluar momentalisht është edhe inspektori Naim Deniku, deri në sqarimin e rrethanave, ndërsa për të po hetohet goditje për shkak të detyrës.